Shikues nderuar, u kthyen sërish në studio për të vazhduar kështu me rrjedhën e emisionit me mysafirin në studio. Me mua sot në studion e programit të mëngjesit është Gens Rashiti, drejtori i organizatës jo qeveritare u aktiv. Përshëndetje Gens dhe mirëseve. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe mundësinë që na keni dhënë që sado pak me shpalos punën që na e bojmë si organizat. Atë njësim pak me historikën e organizatës o aktiv, për gjitha da njërës cilët për hirtë parë, sëtë për dëgjojnë për këtë organizat? Me thona është thunë, masi po flasëm drejt për drejt për historikën, edhe prezentimin për hirtë parë të organizatës o aktiv e kemi bojnë në TV Lab. Organizata, asë njërë se kemi kështu rëndësi datave, ose aty në sandeve pompoze, po zakonisht jemi shku ashtu një organizatë e re për qytetin e Podujeve, si ofërën qytetarë ose ma mirë me thonë trive, pas e kemi fokusin ato, sane të mira ose të kapshme, moderne, të marë shambullë edhe prej, të marë shambullë edhe prej rajonit organizata, me 28 prill, që s'ka pojë. Me 28 prill i bën 3 vjet, gjatë këtyne 2 vjet e gjysë deri tash që jemi, e kemi zhvillu një numër ka gjatë malë të aktiviteteve, po ashtu edhe të projekteve që kam pasë edhe financim, si prej nivellit lokal, ministrive, nivellit qëndror, ambasandave, fondacioneve, kështu që kemi pas njerës të fushave të ndryshme, sëd muna me thonë që një numër i tyneve dhe këzona shumë, që një numër i tyneve dhe studiojnë në universitetet, për shambull kemi që studianë Debrecen të Hungarisë, Italie, vende tjera, kështu që kushdo që ka vendosë, ose kushdo që tentan mu aktivizu dyqysh, organizata jap një hap të marë, me thonë ashtë. A mund nga të regoni pak pse pikërisht kjo emër, o aktiv, okay. Që ka do të thëtë ku bazua, cilin di ideja për këta? Po, zakonisht, kur ka fillu në ndërtimi strukturës organizatës ose mbledhja njerëzve të organizatës përformimin e saj, ka në lindë dhe idet për emra. Emri o aktiv mundu me lidhen shumë njëra, po qëlimi bazi soj ko një thirje për aktivizim që ke o, që përdoret edhe aktiv, o aktiva, qëlimi u konë pro aktivizimi ose thirja e qytetarëve për aktivizim. Si ka një ideja për krijimin e një organizatës që është e juja, pasi tha që në fokus janë të rritë e Podujevës? Drejtën me thonë një që zga bojën gjatë viteve, një grupi të rive, kjo ka dalë me thonë për bibliotekës qytetit Podujevës, për ato kote provimeve që kemi pasë, më ndej në diskutim, në kafe, që zakonisht se kafe në ka bo instituti debatit, i vetë me vend ku mundu me i dhanë, me i shpalos pa problem, i ditë tona dhe hajde po bojmë diçka, më silojmë gjithë këto ide me shku dëmë, kështu që prej bibliotekës qytetit, që a i grupë që zakonisht gjatë pa husave, kemi dalë me bikafe, kemi vendus me themelu organizatën. Kjo kam pra starti ose ideja për formimin e saj. A më nga të regoni pak ma shumë si cilë është roli i organizatës të ju i në shëqrinë tonë? Qëlimi jonë është, besoj se ka pas, para prakesh me të regu, ka pas ndikim qaj qëlim që ne e kemi, ja kemi qitë vetës. Qëlimi është arsimi jo formal në përmjet aktivizimit qytetarë. Ne kemi po, pa dosh të kritikoj askan, dhe kemi po monotonin që ne japë fatkecisht në disa pika, ne japë shkolla, edhe shumica në zonësave pritojnë, ose me në dispresin ashtu e mikonë edhe në nëzonë sa mu largu prej shkole. Ne kemi po të arsyshme që ato sane që mësojmë teorike, teorin që mësojmë në shkole, me vendosën prakticitet mas shkole. Për shambull shumica ose për cekum një lanë si historia,
Nëse historia pra e mësojmë në përmjet një libër, na kemi vendosë me shfaq filma edhe të e po filmin, mas ati filmin më dhuru libra për tematikën e filmit edhe mandej me diskutu shumë lëshëm, ashtu sikur në shoqëri. Mandej aktivitet tjetër u konë edhe shkolla e gjuhëve tuaja, para prakisht, para se me fillu një projekt, na e bojmë një hulumtim, ose ma mirë me thonë, fillojna me anketa, qoftë online, qoftë direkte, që e kemi target nxënësit edhe studentët edhe shumë se ku janë pikat e tyre dobta ose çka po na sugjerojnë ata që na me ba dhe kemi fillu me shkollën e gjuhëve tuaja. Është një projekt kogja i madhe dhe prej një numër i madh i studentëve ose i nxënësave, kursistave të shkollës gjuhëve tuaja. Sot prej asaj kanë filluar edhe me studiu për shkak të gjuhën gjermane. Nuk po them për gjuhën angleze pasi kërkohet në nivel më i lartë, po ashtu edhe kanë filluar me punu. Kjo pra është në pika të shkurta se si fillojmë ose si nisim një projekt. Sigurisht se gjitha këto projekte dhe realizimi tyre marrë financa, marrë buxhet. Ku financohet organizata juaj, pasi që me atë sa kam dëgjuar gjitha aktivitetet që mbohen për tretë janë falas Po. për ta. Organizata vro na kemi mujt me bo edhe statusin e përfitusit publik të organizatës edhe ose me konë pra organizatë që edhe fitëm, po na nuk kemi dashë të krejt ato aktivitete që na i bojmë tritit, pra pala tjetër, tritit e qytetit, mu angazhu pa dhona i kontribut, pa dhona i kontribut ata. Qëlimi jo na bazojmë financimin e organizatës në projekte, zakonisht aplikojmë projekte dhe deri sot e kemi pas një numër të konsiderueshëm të projekteve që si organizati i kemi fitu. Për shembull, kemi projekte që na u janë financu, projekte shumë të mesme, më mirë me thonë. Për shkak se për podujevën mundu me thonë që janë të mëdhaja, nuk di që mund me organizu, nuk e di, pa do është gjykaj që dikush ka organizu asilaj projekte që bëhat për shambull viti të tretë si vjetë që ato projekte realizohen në komunën e Podujevës. Ka pas pra financa kryesisht prej ambasadave edhe fondacionev, mirë po, na nuk e kemi problem, për shambull si projektin e fundit që është, që edhe vetë me financu. Pra, zakonisht, të antarë të organizatës, ka pasë raste që projekti e në organizu viti, po shkolla gjuve tuaja, është me vetë financim, na i kemi bledhë paret ashtu se cili kemi dhonë një kontribut caktuar edhe kemi organizu. Nëse shohim këtë problem, që një projekt, ose ne besojmë se shumë i mirë, po nuk ka gjetë financa për arsye se mënyra se që shkojnë ose aplikimi në fondacione dëm pa kohë, ne menojmë që është adekuat për atë moment, atëherë ne e bojmë edhe vetë, nuk e kemi atë problem, që është një karakteristikë me cikë në organizatë, antarë të organizatës ose projekte cilat na i fitojmë. Zakonisht në ato projekte do të paguhet edhe menaxhmenti i projektit. Jo zakonisht, po gjithmonë. Na paret i vendu, i lialojmë prapë organizatës, ja kthejmë si antarësi ose diçka, po paret ja kthejmë organizatës, fatmirësisht se cili prej neve, ose qaj stafi, kryesor, menaxheriali, organizatës, janë të punësum diku tjetër edhe nuk e shohëm këto si të mirë materiale prej saj, po e shohëm si në ne e shumë si kontribut për qytetin. Besoj se si cili që lindë këto dhe menon që fëmine vetë ka me rritë në këtë vend, do të me edhe do një kontribut para prakisht. Edhe në dy përveç kësojnë e kena hinën punëve si antarë të organizatës për zhvillimin tonë. Ka shumë antarë të organizatës ose në debate që përmam që kanë qenë antarë të organizatës edhe konsiderojnë si periullën matë mirë tynë që kanë kalua në organizatë. Atëherë, të flasim pak edhe se sot fështire keni pas jo me dëpërtu të këtërin të Podujevës, me informua ta që ta shka një organizatë që vësh kam ju marrë me ta.
Me të thonë drejtën, na i kemi vendosë projektet, edhe besoj se projektet ose rëndësia projekteve për ta, për shembull, se cilë e kohë Leverdin sot me mësu një gjutë e organizata o aktivja ka ofru pa pagesë, kështu që hapi po është se projektin e parë, na që jemi dalë me projektin e parë para 2 vjetë e gjysë, i kemi pas 750 aplikime. Kështu që herën e parë na vetë se jemi njoft. Në dy njerëzit ose qytetarët ose trit na kanë njoft me kontaktet e përditshme që na i kemi pas. Edhe sot më gëzo fakti që përveç pra podujevës që marrin pjesë në aktivitetet të organizatës kemi edhe qyteteve tjera. E thujmë pse na nuk e kemi ose qysh mundu me bo një aktivitet ose qysh mundu me bo një organizatë në qytetet tjera si o aktivi. Kjo më gëzon sot shumë edhe zakonisht të imenaj kohën kur nashta edhe jemi lodhë shumë të punu edhe ka posane që nuk ka nejtës mirë sot tam që ja ka vlejt pësa asë njëherë nuk e kemi menu. Në fakt na shta kemi menu, po asnjëherë nuk kemi bindë që na me hjek dorë prej asaj që na e kemi fillu. Ju tashmë po mbani edhe disa sesione online në kuadër të rubrikës A flasim bashkë. A mund të na tregoni më shumë se për çfarë bëhet fjalë në këtë? Po, zakonisht para se me fillu hartimin e një projekti, takohemi me anëtarë të organizatës, me grupe të veçanta dhe i diskutojmë projektet. Këtë projekt, Erza Hasani, një anëtarë organizatës, në takimin tonë të parë që u pa me neve, ka propozu diçka tillë, u konë që s'ka bëj para 7-8 muajve. Ashtu edhe, na gjithëherë ja loj momentit. Për mua organizu një projekt, ja loj momentit dhe kure kemi fillu projektin tash edhe ajo u habeta nuk e paski harru. Stafi menageriali, pra, nuk e paski harru, gjithëherë i shënojmë pra që ato projekte që na besojmë se kishin me pas në kim, po e presë idejt në fakt edhe presi momentin që ato të bëhen projekt, ose në fakt kjo është ma mirë me thonë është një aktivitet për momentin që të tentat mu bo një projekt i organizatës o aktiv. Atë flasëm bashkë proj prej 4 tema, në fakt vetë se 2 tema i kemi përfundu. Temën e pare kemi pas cyberbullying ose ngacmimet kibernetike, pra bullizmi cilë shfaqet në rrjetet sociale dhe kemi pas falës profesor doktor Muzafer Shala është profesor në Universitet Mitrovicës që nuk abaj, edhe në Universitetin, në kolegjin Univerzum, edhe i ka shpjeguar se mënyrën që shumë mbrojt prej nga cmimeve që na vinë. Temën e dytë e kemi pas roli aktivizimit qytetar në për komuna, e kemi pas falës Besnik Muqa, i besi është i pëdujevës edhe është njani prej njerëzve, që në lidhje me aktivizimin qytetar ose strukturimin e organizatës nga ka ndihmu mas shumëti përvoja e ti. Tash i kemi edhe dy tema, nga kanë me edhe dy tema, muna me i konfirmu edhe pa probleme edhe falsit që i kemi. E kemi Ardian Hoxha. Ardian Hoxha është drejtar i American School e i shumë bizneseve tjera në Prishtinë që na flet për shëndetin mendor dhe suksesin, e kemi që zga bëjave në ashme. Edhe temën e fundit e mbyllë me Azem Delion është shkrimtar edhe nga tregon për letërsin moderne shqiptare. A është mbyllë procesi aplikimit për qenë pjesë këtyre aktiviteteve që vetë se kanë mbetë, këtyre temave të fundit, të themi, apo kanë ku? Okej, më falë për pengesën. Zakonisht, na i hapëm aplikimet një javë para se me umbajt aktiviteti. Kështu që na hapëm të hanën që nuk ka bëjë. Unë nuk jam pjesë, nështë se kam problem stafi i projektit. Unë nuk jam pjesë e projektit, kështu që besoj se zakonisht, kështu në basë praktikës, e kemi përdur zakonisht, jaloj një javë ditë ku
projekte. Ta një karakteristikë që vlen me përmend për shkak se pjesa më e madhe anëtare të organizatës punojnë janë puna tjera ku edhe zhvillojnë profesionin e tyre, zakonisht projekte që na i mojmë vetëm vikend të shtunën ose të dielën. Okej. Po ashtu një projekt tjetër që nuk bëjnë me haru pa e përmend, është edhe ora e filmit, që është mbajt online për shkak të pandemis. Falni. So, filma janë prezentu dhe cili ka qenë vlerësimi i pjesëmarrësve në këtë aktivitet? Po, ora e filmit, vitin e parim ka në pjesë menageriale e projektit, këtë vetë janë marë tjertë pak ma shumë se onë, po ora e filmit pra është viti dytë që mbahet, orën e filmit vlen me përmend që e organizojmë, po duhet së bashku me zbunkerin përkatësisht me programin e tyre True Active. Është viti dytë pra që mbajmë orën e filmit. Vitin e parë filmat pra janë filma, zakonisht filmat që i shfaqëm kanë të bëjnë me problemet sociale që i ka shoqëria jonë, ose si ka pas edhe shoqëri tjera, marëm shambull, që qysh me diskutu ose që ato probleme, që një shoqëri e caktume i ka pas me marë shambull dhe nëse si mundemi me te i kalu. Ky projekt e ka një tre kënç branda tinej, shfaqet një film, shfaqet filmi, dhurohet libra, zakonisht janë dhuru për gjitha aktivitet mbi 10 libra, edhe në fund diskutojmë bi tematikën. Vitin e fundit ose pra këtë vit, orën e filmit, jemi detyru me mbajt online. Prapë rëndësia saj nuk ka humbur, unë mendoj, pandemia proaktivin ka pasur rol pozitiv. Në thoj za që ka pasur rol pozitiv për shkak se ka afru edhe shumë njerëz prej qyteteve tjera për shkak që asoj online që kemi majtë edhe kanë mujtë me u kyqë në projektet tona. Vlenë me përmandë që gjdo aktivitet i orës të filmit ka pas një numër të konsideru shumë pjesë marëcve, ora e filmit për a fundit, kure kemi shfaqë edhe filmin Balkan, i ka pas rrëth 150 pjesë marëcve. Një sukses, këj pa dyshim, shumë i madhi organizatës. A mund nga tregoni pak edhe për bashkëpunimin me organizatat tjera, jo qeveritare? Po thuj se në Podujev kemi bashkëpunim me disa prej organizatave, projekte, dhe risat nuk kemi të përbashta me organizata nga Podujeva, po ndoshta për shkak të tematikave që i kemi, besoj se fusha na dalën, me organizata tjera që janë, pra, me thonë ma mirë, nivel qëndëror, kemi bashkëpunim, ose po thuj si gjithë vetë, kemi kontakte, bashkëpunime, projekte me to, për shambull, me institutin, e këshëm fillu prej institutit KLGI, kemi pas për trajnimet cilat na janë ofru për përgatitjen e stafit, pra se si menaxhohet ose drejtohet një organizatë, kemi projektet vazhdueshme me të përbashkëta me zbunkerin, projekte me demokraci plus e tjera. Në rregull, në qoftë se kemi harru diçka gjendës me përmend, nështë atë gjithë tritë që janë të interesu me artek jo, ku mund t'ju gjenë, si mund t'ju kontaktuar? Na zakon, deri sot kemi funksionu, ndoshta për shkak se edhe organizata hala nuk i posedën kapacitetet financiare, me pas një zyrë ose një objekt toni, na zakonisht organizohemi në grupe dvogla në rjetet sociale dhe në atë mënyrë zhvillohet aktiviteti jonë dhe menoj se shumë produktive dhe nuk ka në e farënësit që na nuk kemi një zyre heq ose një objekt, por zakonisht na gjdo vetë kushtë që ka interes, gjdo vetë fillim të vitit, që s'ka bëjnë janar ose në shkurt,
marëm njerëz të ri, po se zakonisht na nuk tentojna ose nuk e kemi synim që me pas njerëz shumë, po një numër të konsiderueshëm që i shtyn projekte të caktuara ose mendjet që prodhojnë ide. Kështu që secili i ri, secili që ka interesin mu aktivizu, atëherë na mundëm me mja dhanë ose mja ofru mundësin. Nuk funksionojmë si organizatë në bazë të strukturës, po të tuj se komplet struktura punëm për një projekt caktum. Nuk e cenzurojmë kërkan për me fol, mundet me fol bash mundi i lirë dhe me fol bashkë që ka dënë. Herën e fundit kërë patëm një takim, zakonisht takimet i kemi mujore, për para kemi pasë përthu se gjitha javë, po takimet i kemi mujore, i diskutojmë këto, unë zakonisht ju thëmë antarëve ose stafit të punës, që oratorit unë kom studiu, po oratorit ose shkatësit që i kom marë prej shoqërisë civile studimin nuk mi ka ofru, kështu që na nuk mundum ose nuk duhet me po këta që po aktivizohemi e po hjekum keq, sigur ashtu po punojmë për këtë shoqënie së panaden, po punojmë për veti, nuk ka nevoj me na ditë kërkush, po jemi të punu për veti. Kështu që se cëlliri që vjen është një për shambull oratorit, shkallëcit, përveç këtyne, gjitha herë dhe mas projekte për ata që janë pjesë e organizatës, i morin edhe dokumentacionin që kanë qenë pjesë e ati projektit caktum, që për të ardhmen ka me hi në punë. Një referencë shumë e mirë. Po fatë mirësisht edhe ligji për aktivizim ose për ata që merren me shoqërin, vetë se është të ndiku pozitivisht ose është të e po pra të mundu me po këto si punë pra provoj e punës. Doshta edhe diçka për fond, zakonisht ata që merren me shoqëri civile e kuptojnë se çfarë probleme të mëdhaja ju vinë ose pengesa, po shumë interesant kur hin ose sikur me thonë kur hin ndeti duhet në pa tjetër me notu për me mbjetu, kështu që no aktiv jo për në shoqëri civile është jo farë pjese, ke probleme të vazhdushme, ke probleme për shumë me sistemin mikrofinancial që të në tënë që ato pak të ardhura që i marri në jetë që të me i marri pra për veti, po kjo është. Atëher, Gens, faleminderit shumë edhe njëherë që ishe pjesë e programit më gjithë, sigurisht në aktivitetet ju e atradhës kemi u taku prapë. Faleminderit shumë për këtë që na këni leju, na e këni mundësu që punën tonë me paracit para atyre që janë duke na ndjek, edhe po besoj se edhe na kemi mi unë njëftu për gjitha projekt që na kemë që ju me i tregu qytetarit të Podujevës se diçka për të mirën e trive po organizohet. Pa tjetër se po bashkëpunimi nuk kam e mungu asë dhe njëherë. Shikues të ndëruar, kishte biseda në studio me Gens Rashitin, drejtori organizatës OAKTIV, ndërsa një vetani rrjedhën e programit mëngjesit po e nisi me pak muzikë dhe këtë jemi sërish bashkë.